Kjo Malishevë Fier ka me pos vlerën 3.2 milion euro, ndërkaq edhe është e rëndësishme me përmen marrëveshjen me KOSTT-in për një nënstacion në mënyrë që mos me pos këtë ngarkesë të madhe e shpeshherë edhe reduktime në Malishevë në vlerë prej 6.7 milion euro. Për me mujtë gratë mu kthy në tregun e punës, kena me ndërtu çerdhe sa ma shumë. Çerdhen e kena ndërtu në Bellanicë tashmë dhe në Dragobil. Por është rëndësishme për fmijt me shku në çerdhe sa ma herët, se masnej edhe suksesin mësimnxënie edhe në karrierë profesionale ma vonë kanë me pas ma të mirë, por edhe nonat mujnë mu kthy në tregun e punës. Super puna për rinin, kena me vazhdu me super puna për gratë. Paga minimale vitin e ardhshëm bëhet 500 euro, 425 euro bëhet në janar, 500 euro bëhet në korrik, edhe kush punëson gratë, ka me i marrë 500 euro bonus prej shtetit. Pra, nëse ti e ki ndërmend me ja dhonë 500 euro, ato bohen 1000 menjëherë. Se paga minimale ka me konë 500 e për 6 mujë kena me ja dhonë. Po.